vetëm ata që janë të lidhur me agajin në pushtet, përfaqësues të pronarëve, mund të kthehet një pronë e tillë, mund të qenë në Tiranë. Do vi Berisha, zoti Gjokutaj? Ja. Ndiq parat. Kjo frazë nisi të bëhe e famshme pas filmit të vitit 1976, All the President's Men. Aty dëshmohej se si mund të zbulohej korrupsioni politik duke shqyrtuar transfertat e parave. Sot kjo frazë është teoria thelbësore e luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, tashmë e vënë në praktik nga SPAK. Të fuqishmit po bien një nga froni. Këtë herë është radha e ish-kryeministrit Sali Berisha, dhëndrit dhe familjes së tij. SPAK ngriti akuzën e korrupsionit për të, dhe gjykata e posaçme vendosi masën detyrim paraqitje. I bllokoi edhe pasaportën duke ia ndaluar në këtë formë largimin nga Shqipëria. Ndërsa dhëndri i tij, Jamarber Maltezi, u arrestua. Përveç prangosjes, nisi edhe sekuestrimi i 23 pasurive të tij, të ndara në llogari bankare, apartamente, njësi shërbimi dhe shoqëri tregtare. Në një dosje voluminoze prej afro 200 faqesh, SPAK rendit të gjitha argumentet se si një kryeministër ka vënë shtetin në shërbim të familjes së tij. Ka ndryshuar ligje, ka bërë disa të rinj, ka ngritur agjensi e zyra, të gjitha në funksion personal. Madje ka bërë presion e shkarkuar nga detyra këdo që i ka dalë kundra. SPAK tashmë ka në dorë paligjshmëritë e institucioneve dhe procedurat e dyshimta për tjetërsimin e pronës. Gjithçka që duke e kopsitur mirë me ligje e VKM të bëra enkas për një qëllim, doli në sipërfaqe nga dosja Partizani. Privatizimi i ish-klubit Partizani duket se ka qenë një plan i mirë menduar, madje një synim i përcaktuar qartë, që ditën kur Partia Demokratike erdhi në pushtet në vitin 2005. Gjithçka nisi me firmën që Sali Berisha hodhi mbi një vendim në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Rregullimit të Territorit. Sipërfaqen prej 0.7 hektarësh që ndodhej brenda kompleksit sportiv Partizani, ai e ktheu nga zonë sportive në zonë banimi. Nga këtu nisi të ndryshoj gjithçka. Si kryeministër i vendit, Sali Berisha ushtroi ndikimin e tij duke shfrytzuar çdo institucion që kishte në varësi. Berisha ndryshoi ligjin për kthimin dhe kompensimin e pronave. Hoqi disa kufizime duke lejuar kthimin e pronave në administrim nga Ministria e Mbrojtjes nëse janë jashtë strukturave të forcave të armatosura. Me propozim të Berishës, u krijua edhe Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, aktiviteti i së cilës përcaktohej nga Këshilli i Ministrave dhe jo nga Kuvendi siç përcaktohej më parë. Edhe emërimet e drejtuesve të saj bëheshin me propozimin e tij. Në këtë formë, e me shumë makinacione të tjera, ndodhi që nga 213 prona të ushtrisë, e vetmja që u është kthyer pronarëve rezulton të jetë ish kompleksi sportiv Partizani. Dhe jo një herë. Ata janë kompensuar për këtë pronë edhe në vitin 1940 nga Italia me monedha ari, kur aty ishte planifikuar të ndërtohej një aeroport. Në atë kohë, zona njihej si Shëngjin, sot ish fusha e aviacionit. Aty ku dikur dominonte gjelbërimi i fushave sportive, sot dominon betoni. Kolona e mure të larta të ngritura me shkresa, prokura, ligje, akte nënligjore e VKM të thurura me një qëllim të vetëm, pasurimin e një grushti njerëzish. Mbi truallin sportiv, ku dikur ishte kompleksi shumë sportësh Partizani, sot janë ngritur 17 godina banimi e njësi shërbimi, që vlejnë 10 miliona euro. Por paligjshmëria në privatizimin e terrenit ku ishte ndërtuar ish klubi Partizani i ka rënjët edhe më të thella. Pesë familjeve ish pronare u është kthyer një truall për të cilin ishin dëmshpërblyer edhe një herë më parë në vitin 1940. Italia fashiste pas pushtimit në vitin 1939 kishte ndërtuar në atë sipërfaqe toke aeroportin e Tiranës. Një dekret i Viktor Emanuelit bëri shpronësimin e familjeve shqiptare, pronare të atij trualli, që në atë kohë njihej si Shëngjin. Mes familjeve që u shpronësuan, duke u dëmshpërblyer, ishin edhe Mahmut dhe Xhemal Begeja, që janë paraardhësit e Jamarber Maltezit.
Ata ishin një nga 13 familjet që ishin shpronsuar dhe kishin marrë pagesën. Në vitin 1994, Luan Maltezi, babai i Amarbër Maltezit, që në atë kohë ishte drejtori i arkivës, informonte gjykatën dhe bashkinë se ekzistonin disa dekrete për truallin tek ish fusha e aviacionit që provonin shpronësimin e ish pronarve. Në këtë formë, familjet ish pronare ishin dëmshpërblyer një herë dhe nuk mund të trajtoheshin më në zbatim të ligjit për kthimin dhe kompensimin e tokave. Ajo tokë ishte pronë shtetërore. Që di gjithë Tirana që ajo pjesa që quhet nga atje deri ke Qezma Ferrës ka qenë pronë shtetit. Gjithë e dim. E kam kaluar mbi shpatulla dhe e kam vuajtur këtë problemin e fushave të Partizanit, kompleksit dhe kam qenë personi më protagonist në atë grabitje, që mund ta them, në atë sillje të ashpër. Në vitin 96, jatin e Amarbër Maltezit ka qenë te arshiva shtetit. Drejtori i arkivës së shtetit, Luan Maltezi. Dhe aty siç duket ka filluar oreksi. Pra e thoni që ka origjinën nga ai moment? Po nga ai moment, sepse unë këto dokumentacione i kam paraqitur dhe siç deklarova në SPAK, kam debatuar me Amarbër Maltezin, ai duke pretenduar që kjo është prona e jon, e familjes, dhe unë duke kundërshtuar në mënyrë absolute, sepse jati ti të kalquar një letër të vullosur dhe të firmosur, dhe unë pasa kam vënë dispozicion në Facebookun tim që në vitin 2011, i kam afishuar gjithë të fakte, që Italia fashiste ka paguar me flori. Është edhe shuma, është edhe dekreti i kryeministit të asaj kohe, Shevqet Zhvëllaci, mos u gabofsha. Në dosjen e SPAK thuhet se përgjatë viteve 95, 96, 97 dhe 99, trashëgimtarve të familjeve ishpronare Begeja, Ali Mehmeti, Vaçarri, Saljaga dhe Lagami u janë njohur pjesërisht pronat në ish kompleksin sportiv Partizani. Gjithashtu u është njohur edhe drejta e parablerjes së objekteve në këtë territor. Por pronat që zotëroheshin nga Ministria e Mbrojtjes nuk mund të privatizoheshin, pasi këtë nuk e lejonte as ligji. Deri në vitin 2006 nuk ka pasur asnjë zhvillim të mëtejshëm në lidhje me këto prona sa i përket familjeve të njohura pronare për pjesën e pakthyer. Por këto objekte dhe territore kanë vijuar të qëndrojnë në varësi administrimit të Ministrisë së Mbrojtjes dhe Ministrisë së Kulturës. Kjo sipas VKM-s numër 312, datë 15 maj 2003, për ndryshimin e varësisë së klubit sportiv Shumë Sportësh Partizani nga Ministria e Mbrojtjes tek Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. Dhe VKM numër 515, datë 18 korrik 2003, për miratimin e inventarit të pronave të paluajtshme shtetërore, të cilat kalojnë në përgjegjësi administrimit të Ministrisë së Mbrojtjes. Gjatë kësaj periudhe, klubi Shumë Sportësh Partizani në varësi të Ministrisë së Kulturës ka arritur të funksionojë normalisht, duke pasur edhe fonde për investime. Ndërkohë që klubi i futbollit Partizani në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes është përfshirë në disa marrëdhënie tregtare. Fillimisht me një shoqëri të huaj italiane, e më pas shoqërinë Partizani SA. Qëndrimet e Ministrisë së Mbrojtjes në lidhje me shoqërinë Partizani kanë qenë të paqarta, pasi në kohët që pretendohej se kjo shoqëri nuk kishte asnjë lidhje me Ministrinë e Mbrojtjes, nga ana tjetër, Partizani SA, ashtu sikurse ishte parashikuar në aktin e themelimit dhe statusin e saj, përdorte emrin dhe stemën e klubit ekzistues Partizani. Kjo e bënte Ministrinë e Mbrojtjes aksionere të kësaj shoqërie. Por, ashtu siç theksohet në dosjen e SPAK, në shtator të vitit 2005, krijohet qeveria e re me kryeministër Sali Berishën dhe në Ministrinë e Mbrojtjes emërohet ministër Fatmir Mediu, në Ministrinë e Ekonomisë Genc Rulli dhe në Ministrinë e Kulturës Bujar Leskaj. Me ardhin në pushtet të kryeministrit Sali Berisha, konstatohet se familjet e njohura pronare në territorin e klubit Partizani fillojnë të paraqesin kërkesa për privatizimin e terreneve dhe objekteve të këtyre klubeve. Po në vitin 2005, shfaqet një reagimi me njëhershëm nga Ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu, i cili me një shkresë të datës 14 nëntor 2005, i parashtron Ministrit të Ekonomisë Genc Rulli propozimin për miratimin e privatizimit të objekteve dhe terreneve sportive të klubit Partizani. Familjet e njohura pronare të vetë identifikuara si Bashkësia Kroi i Shëngjinit janë drejtuar me kërkesë edhe Ministrisë së Turizmit që në atë kohë drejtohej nga Bujar Leskaj. Referuar shkresës së datës 28 mars 2006 të zëvendës ministrit të turizmit, Neritan Alibali, u është përgjigjur këtyre familjeve duke thënë se nuk ka një platformë për privatizimin e këtyre pronave. Por qëndrimi i ministrisë ndryshon në kohën që emërohet ministër turizmi Ylli Pango, i cili shpreh dakordsinë për privatizimin me shkresën e datës 4 janar 2008,
drejtuar ministrit të ekonomis Gens Rulli. Pasi ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu shpreh miratimin për kryerjen e privatizimit, konstatohet se nga muaj janar 2006 e në vijim, një pjesë e familjarëve të njohur si ish pronar, zgjedhin si përfaqësues të tyre Jamar Brumalltezin, i cili ishte lidhje afërt familjare e kryeministrit të asaj kohe, Sali Berisha, konkretisht bashkëshorti i vajzës së tij. Në prokurat e përfaqësimit që janë dhënë Jamar Brumalltezit nga familjet ish pronare, i japin tagrin e ngjashëm me veprimet që kryen Komiteti Shtetëror i Pronave dhe Komisioni i Kthimit të Kompensimit të Pronave. Bien dakord që të lidhet me firma ndërtuese dhe që për arritjen e qëllimit i vënë në dispozicion përfaqësuesit e tyre një kapital që fillon nga 3 deri në 5% të pasurisë së tyre të paluajtshme për krijimin e një fondi rezervë, i parashikuar për përballimin e shpenzimeve emergjente. Nga hetimet që ka kryer SPAK, nuk ka evidentuar asnjë dokument ku të jetë materializuar vendosja e këtij fondi rezervë, por dukshëm rezulton që ky fond shfaqet si shpërblim i premtuar për Jamar Brumalltezin, me qëllim kthimin e pronave dhe lidhjen me firmat ndërtuese. SPAK evidenton edhe faktin se firma ndërtuese që vijon e shfaqet në marrëdhënie me këto familje pronare është shoqëria Kontakt, e cila ka ortak Fatmir Bektashin, që gjithashtu është përfituesi këtyre pronave si rrjedhoi e trashëgimit. Pra, roli dhe pozicioni Jamar Brumalltezit, që do të kryej veprime në drejtim të kontaktimit me firmën ndërtuese, ngre dyshime, për shkak se vetë pronarët e njohur të këtyre pronave mund të kontaktoheshin drejt për drejt nga Fatmir Bektashi, që ishte pjesë e bashkësisë së tyre e njëkohësisht i interesuar për të kryer ndërtime në atë zonë, siç dhe rezultoi në vijim. Nga aktet e administruara nga SPAK rezulton se roli i dhëndrit të Sali Berishës në drejtimin e firmës ndërtuese ka qenë marrëdhënia që ai mund të krijonte me institucionet shtetërore ku ishte e nevojshme marrja e lejeve, ndryshimi i destinacionit të zonës e të tjerë. Në kontratën e datës 22 maj 2006, të lidhur nga njëra anë me trashëgimtarët Begeja, të përfaqësuar nga Jamar Brumalltezi dhe nga ana tjetër nga shoqëria Kontakt, e përfaqësuar nga Fatmir Bektashi, nga ana e shoqërisë është marrë përsipër ndryshimi i destinacionit të zonës ku ndodhet trualli, nga zonë sportive në zonë banimi, marrja e lejes së ndërtimit, e sheshit e të tjerë. Referuar nenit 62 të ligjit për urbanistikën, përcaktohet se ndërtimet që mund të bëhen janë vetëm ato të përcaktuara në studim urbanistik në përputhje të plot me funksionin e miratuar. Për rastet e pronave të kthyera nga Komisionit të Kthimit dhe Kompensimit të Pronave Ish-Pronarëve, kur këto prona gjenden në territore të tilla, KRT-t e të gjitha niveleve nuk kanë të drejtë të ndryshojnë destinacionin e përcaktuar në studimin e miratuar. Në këto raste pronarët e tokave kanë të drejtë të kërkojnë kompensim sipas ligjeve në fuqi. Por pavarësisht parashikimeve të ligjit, rezulton se premtimi i bërë në kontratë është realizuar. Pasi me vendimin e datës 8 qershor 2006 të kryetarit të KRT-s Bashkia Tiranë, është vendosur ndër të tjera që të miratohet kërkesa për ndryshim të destinacionit për zonën nga rruga Frosina Plaku dhe rruga e planit rregullues nga zonë sportive në zonë banimi. Ky vendim hyn në fuqi pas miratimit nga KRTRSH. Më 21 nëntor të vitit 2006, Sali Berisha, në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Rregullimit të Territorit, firmos vendimin numër 4, duke miratuar ndryshime në planin rregullues të qytetit të Tiranës, në lidhje me zonimin funksional për disa zona të qytetit. Këtu përfshihet zona me sipërfaqe 0.7 hektar në rrugën Frosina Plaku, e cila ndryshon nga zonë sportive në zonë banimi. Sipas aktit të ekspertimit të kryer nga topografi referuar plan vendosjes, zona për banim ndodhet brenda klubit shumë sportësh Partizani, në kufirin jug perëndimor të tij, brenda sipërfaqes së njohur dhe më pas kthyer familjes Begeja. Si lehtësisht mund të konstatohet, ky është një ndër veprimet e para të kryeministrit të kohës Sali Berisha, ku mund të evidentohet qartësisht konflikti interesit, pasi si vjehri i Jamar Brumalltezit, a i ndërmerë veprime për ndryshim destinacionin nga zonë sportive në zonë banimi, pikërisht në territore në të cilat marrin jetë dhe zhvillohen një tërësi ndërtimesh të kryera nga shoqëria Kontakt, e cila siç rezultoi në vijim, është bashkëpunëtore e ngushtë me shoqërinë Home Plan, ku ortak në këtë të fundit është Jamar Brumalltezi. Në lidhje me veprimet që Jamar Brumalltezi do të kryente në Komitetin Shtetëror të Pronave, konstatohet se përgjithsisht ai nuk ka kryer ndonjë veprim të dukshëm, pasi kërkesat janë përgatitur nga trashëgimtarët respektiv, sipas përfaqësuesve të tjerë të caktuar nëpër prokura. Por është evidentuar se her pas here vendosen si adresa kontakti ato të Jimmy Begeja dhe Fatmir Bektashi. Në ndërthurje të gjithë analizës, konkludohet se roli i Jamar Brumalltezit ka qëndruar i fshehur në lidhje me institucionet shtetërore.
Në kohën që Ministria e Mbrojtjes fillon të ketë probleme në lidhje me klubin e futbollit Partizani, pasi evidentohet se në disa dokumente pasqyrohet si e përfshirë në planin e përhapjes e në disa të tjera jo, nuk po arrijë regjistrimi në zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme i kësaj prone. Nuk po merren në dorëzim nga komanda e mbështetjes logjistike dhe nga ana tjetër, Ministria e Turizmit nuk shprehi për privatizimin e klubit shumë sportësh Partizani. Afati për të paraqitur kërkesa në agjensinë e kthimit të pronave përfundon. Atëherë nga Këshilli i Ministrave, në kohën që kryeministri ishte Sali Berisha, propozohen ndryshime të ligjit të vitit 2004 për kthimin dhe kompensimin e pronës, duke u miratuar ligji numër 9583, datë 17 korrik 2006, duke hyrë në fuqi në gusht të 2006-s, ku afati ndryshohet duke u bërë deri më datë 1 tetor 2007. Por ndryshimet që psoi ligji në këtë kohë nuk kishin të bënin vetëm me afatin, por edhe me kufizimet në lidhje me kthimin e pronave. Kufizime që u hoqën dhe u vendos që subjekteve të shpronësuara u kthehen të gjitha pronat e paluajtshme në pronësi apo përdorim të Ministrisë së Mbrojtjes, por që janë jashtë strukturës të forcave të armatosura, të miratuara nga Presidenti i Republikës. Ndryshimet e këtij ligji sollën edhe ndryshime në organizimin e Komitetit Shtetëror të Kthimit të Pronave, i cili deri në atë moment kishte antarë që emëroheshin dhe shkarkoheshin nga kuvendi. Ndërkohë, u vendos krijimi i Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, edhe organika e struktura e AKKP-s përcaktoheshin me urdhër të kryeministrit. Kjo VKM përcaktonte edhe detyrimin për raportim e informim tek kryeministri të drejtorit të përgjithshëm të AKKP-s. Drejtori emërohej, lirohej dhe shkarkohej nga detyra nga Këshilli i Ministrave me propozim të kryeministrit. Ndërsa dy zëvendës drejtorët emërohen, lirohen dhe shkarkohen nga detyra nga kryeministri me propozim të ministrit të drejtësisë. Pra shihet qartë një rritje e pushtetit të kryeministrit në sektorin e kthimit të pronave. Pushtet që ai fillon ta ushtrojë menjëherë duke emëruar në krye të AKKP-s Justina Boriçi, e cila më pas emëron drejtoreshën rajonale Dhurata Hoxha. Pas ndryshimeve ligjore, marrjes së pushtetit hierarkik mbi Agjencinë e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, heqjes së pengesave në lidhje me pronat e Ministrisë së Mbrojtjes, të afateve kufizuese si dhe hapjes së mundësisë së privatizimit, familjet ish-pronare fillojnë të paraqesin kërkesat për kthimin e pronës në territoret e klubeve sportive. Kërkesat paraqiten në muajin nëntor-dhjetor 2006 dhe menjëherë pas pushimeve të vitit të ri, zyra rajonale e kthimit dhe kompensimit të pronave nis me dosjet e familjeve Begeja, Ali Mehmeti, Vaçari, Saljaga dhe Lagami. Brenda 3 muajve merren 4 vendime për kthimin e pronave dhe njohjes së të drejtës së parablerjes në territoret sportive. Deri në muajin e 5 merret edhe vendimi i fundit për njërën nga familjet pronare. Sipas SPAK, nga studimi i dosjes konkludohet se ZRKKP ka vepruar me shpejtësi për të shqyrtuar çështjet, për t'i nisur shkresat institucioneve, për të kryer verifikimet në terren dhe pa praninë e subjekteve përfaqësuese të familjeve, për të administruar shkresa fotokopje dhe pa vlerë juridike të dorëzuara nga ishpronarët që tregonin korrespondencë mes ministrive për privatizimin dhe në përfundim për të konkluduar për kthimin e pronave. SPAK thot se mbështetur në aktin e ekspertimit të realizuar gjatë hetimit, ka rezultuar se përsa i përket pronës së familjes Begeja, mbetet e paqartë një sipërfaqe prej mbi 4400 metër katror, e cila ndodhet jashtë klubit Partizani. Bëhet fjalë për pjesën e rrugës në anën perëndimore dhe sipërfaqen më në perëndim të saj. Kjo sipërfaqe është pjesë e sipërfaqes prej 28000 metrash katror të kësaj familje të njohur dhe kthyer nga vendimet e Komisionit të Kthimit dhe Kompensimit të Pronave dhe pozicionohet jashtë kufirit të klubit Partizani. Në pozicionet e mëvonshme, e gjithë sipërfaqja e pronës prej 28000 metrash katror e familjes Begeja është pozicionuar brenda klubeve, duke krijuar një sipërfaqe fiktive. Sipas SPAK, nisur nga këto të dhëna, ekziston dyshimi i arsyeshëm i mbështetur në prova se roli i Amarbër Maltezit në drejtim të kthimit të pronave ishte pikërisht ndihma që ai do të jepte në ndryshimet e ndodhura ligjore nga vjerri i tij, ish kryeministri Sali Berisha, dhe konkludimi në vijim i suksesit në kthimin e këtyre pronave. Ndërkohë, më 19 shtator të vitit 2007, ministri i ekonomisë Genc Rulli ka miratuar privatizimin e terreneve sportive dhe objekteve të klubit Partizani, dhe deri në muajin korrik të vitit 2008 është ngritur komisioni i vlerësimit, janë marrë konfirmimet në lidhje me pronën dhe është përgatitur ekspertimi. Ndërkohë, kishte ende diçka që e pengonte këtë veprim.
ishte ligji i vitit 2005 për sportet. Ndryshimi i statusit të objekteve sportive në varësi të pushtetit qendror a vendor bëhet në përputhje me ligjin numër 7926, datë 20 prill 1995. Për transformimin e ndërmarrjeve shtetërore në shoqëri tregtare, dhe se objektet sportive jepen me koncesion, me kusht që të mos u ndryshojë destinacioni, në përputhje me ligjin e datës 18 dhjetor 2006, për koncesionet dhe pjesëmarrjen e sektorit privat në shërbimet publike dhe infrastrukturë. Kjo penges kalohet në vitin 2008, pasi më 21 korrik të ati viti, me propozim të Këshillit të Ministrave, miratohet ligji me numër 9963. Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin e vitit 2005, duke u quajtur ligji për sportet i ndryshuar. Në nenin 31 të këtij ligji, përcaktohet se objektet sportive privatizohen nga pronarët e trualit, ku ka të tillë, në të kundërt jepen me koncesion. Pikërisht pas këtij momenti në lidhje me klubin e futbollit Partizani, pa humbur kohë, fiks një ditë pasi u miratua ky ligj, më datë 22 korrik, Drejtoria e Privatizimit, pjesë e Ministrisë së Ekonomisë, i dërgon Ministrisë së Financës dokumentacionin për privatizim. Me urdhër të së njëjtës datë të drejtorit Urim Maja, ngrihet komisioni për verifikimin e dosjeve të vlerësimit të klubit Shumë Sportësh Partizani. SPAK konkludon në dosjen se roli i Amarbër Maltezit në procedurën e privatizimit shfaqet ndër të tjera dhe në përputhje me marrjen përsipër nga shoqëria Kontakt të ndryshimit të destinacionit të zonës. Në rastin konkret, është proceduar me mundësinë e privatizimit të objekteve sportive, duke i shfrytzuar më pas ndryshe nga funksioni sportiv që kishin. Pas një memo që përgjegjësi i sektorit të shitjeve Nuri Sopaj i ka nisur drejtorit Urim Muja, duke i parashtruar se po i paraqesin për miratim proces verbalin për dhënien e të drejtës së parablerjes, qeveria vlerëson të bëjë dhe disa ndryshime të tjera në aktet nënligjore. Miratohet VKM numër 1638, datë 17 dhjetor 2008, për kriteret e vlerësimit të pronës shtetërore që privatizohet apo transformohet dhe për procedurën e shitjes, ku ndryshon metodologjia e pagesës së vlerës së objektit, i cili më parë bëhej vetëm me lek, ndërsa pas këtij akti parashikohet të bëhet 20% në lek dhe 80% në bono privatizimi dhe letra me vlerë. Në mbledhjen rreth këtij akti nën ligjor ka ndodhur ky diskutim. Jo, ankandi është veç, doktor, por futëm 20% lek dhe 80% me letra me vlerë. Bravo, jepe këtë njoftim se edhe kjo përbën risi. Ma thuaj si ua keni vlerësuar letrat me vlerë juve këtyre? Unë do të mbroj pronarët, do të bëj avokatin e tyre. Do me thënë si t'ja bëjmë që t'i favorizojmë. Ti marim ato se ja ke mbajtur tjetrit, ti e ke shfrytzuar. Letrat me vlerë ua kemi borgjë se nuk i kemi shpërndar. Duhet të gjejmë mënyrat që t'i ndihmojmë, ti i heqim këto letra me vlerë. Këtë e kemi bërë shumë mirë. Jam shumë dakord me ty se nuk i marim dot, absolutisht. Jepe këtë lajm, është një lajm shumë i rëndësishëm që u miratua që 80% ta paguajnë me letra me vlerë vetëm pronarët. Ai borxh do të shlyhet. Qeveria ka borxh. Ma gjeti mua mënyrën se si ta shlyejmë. Unë me atë borxh nuk rri. Unë do ta shlyej po qesë shqiptarët m'japin mandatin e dytë. Unë ta them se do ta shlyej borxhin. Unë atyre letrave do të qëndroj se kanë një sens ato të shpërndarjes pasurisë, kanë një bazë morale shumë fuqishme. Tjetër punë se tani nuk po merret kush me këto në botë, por ne do të merremi, nuk kemi se çfarë të bëjmë. Por megjithse në komisionin e vlerësimit të privatizimit të klubit Partizani ishte caktuar një përfaqësues nga Ministria e Mbrojtjes, këmbëngulej që kjo pronë merrej në përgjegjësi administrimi nga Komanda e Mbështetjes Logjistike. Kjo gjeti kundërshtim të fortë nga komandanti Vladimir Qiriazi. Me një shkresë të datës 26 mars 2009, ai është drejtuar shefit të shtabit të përgjithshëm Maksim Malaj, ku i parashtron se atë ditë me telefon i është kërkuar zbatimi me urgjencë i urdhrit për dorëzim prone e ligje kontrat. Në shkresë ai thotë se kjo del jashtë përgjegjësisë së tij si komandant dhe ndjehet i shqetësuar për mënyrën se si i kërkohet kjo firmosje, ndaj kërkon mendimin e tij. Me një tjetër shkresë më datë 2 prill 2009, Vladimir Qiriazi ka informuar shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura në lidhje me takimet e zhvilluara me ministrin e mbrojtjes Gazmendo Keta për çështjet e dorëzimit të pronës. Qiriazi sqaron në shkresë se ka informuar dhe për raste të tjera që Ministria e Mbrojtjes kërkon ushtarakët për të firmosur, ndërkohë që ka në dispozicion Drejtorinë e Menaxhimit të Instalimeve dhe Burimeve të Mbrojtjes. I pyetur për gjatë fazës së hetimeve, Vladimir Qiriazi ka deklaruar se unë i thash ministrit Gazmendo Keta se nuk mund të firmosja, dhe ai më tha se edhe ati po ja kërkonin që të firmosej. Më tha duhet firmosur, por nuk më sqaroi se kush ja kishte kërkuar firmosjen. Ministri Gazmendo Keta më tha se kjo gjë
mund të shkonte deri në mas, se faktikisht, raportin e komisionit të auditit, ministri Toketa i kërkoi që unë të ndëshkohesha me mas disiplinore. Në kryeministri është gjendur një shkresë fotokopje, por jo origjinale, e datës 30 mars 2009, drejtuar Sali Berishës, me lënd, njoftim për keq përdorim funksioni zyrtar, nënshkruar nga përfaqësuesit e familjeve pronare Artan Ali Mehmeti, Ardian Lagami, Kreshnik Kaçurri dhe Igli Vaçarri. Megjithse është kërkuar pranë arkivës së Këshillit të Ministrave në Kryeministri, shkresa origjinale e datës 30 mars 2009, drejtuar Kryeministrit Sali Berisha, nuk është arritur të gjendet. Gjithashtu nga kqyrja e regjistrit të korespondencës në Kryeministri për periudhën 27 mars 2009, 2 prill 2009, nuk u konstatua as e regjistruar në protokoll hyrje e shkresës ankesës datë 30 mars 2009. Vladimir Shirjazi më datë 26 maj të vitit 2009 i është drejtuar me një shkresë dhe presidentit të Republikës Bamir Topi. Në lidhje me dorëzimin dhe nënshkrimin e kontratës së shitjes, ju bëjmë dije se kjo pronë nuk është në administrimin e kontabilitetit të komandës, përjedhoj, nuk mund të dorëzoj apo të lidh kontratë me ish-pronarët. Kam informuar ministrin e mbrojtjes dhe jam takuar disa herë me të, duke i kërkuar argumente ligjore nga strukturat vartëse, por vimisht më shkërkuar që kjo kontrat duhej nënshkruar. Për këtë pronë kanë treguar vëmendje të veçantë Departamenti i Kontrollit të Brendshëm Administrativ dhe Antikorrupsion në Këshillin e Ministrave, që ka ardhur për verifikim me autorizim të kryeministrit Sali Berishën. Prona në fjalë është duke u përdorur nga një subjekt privat që ushtron aktivitet që nga viti 2000 si SHA FK Partizani dhe nuk dihet kush ja ka dhënë në përdorim. Kjo pronë nuk i është dorëzuar asnjëherë dhe për asnjë rrethan komandës mbështetëse nga Ministria e Mbrojtjes apo Shtabi i Përgjithshëm. Prona, sipas Institutit të Gjeografisë Ushtarake, është 30.000 metër katror, ndërkohë që kërkohet të dorëzohet dhe shitet rreth 27.000 metër katror. Prona rezulton me mbivendosje. Nuk kanë marrë certifikat pronësie dhe përjedhoi nuk mund të shitet. Për vlerësimin e kësaj prone, nuk ka patur asnjë përfaqësues të Këshillit të Ministrave dhe nuk kanë asnjë dieni për procedurat e ndjekura. Gjendur para faktit se Vladimir Shirjazi nuk kishte ndërmend të ndryshonte qendrim, zgjidhja përfundimtare është gjetur nëpërmjet largimit të tij nga detyra me dekretin e datës 2 shtator 2009 të presidentit të kohës Bamir Topi dhe emërimi në vend të tij të Xhemal Gjunkshit. Një javë pas emërimit të Gjunkshit, më datë 15 tetor 2009, administrohen aktet nga Ministria e Mbrojtjes në lidhje me vlerën e pasurive të klubit të futbollit Partizani dhe nga Ministri i Mbrojtjes Arben Imami nënshkruhet autorizimi për dorëzimin e pronës dhe lidhjen e kontratës me fituesit e privatizimit. Konkludohet se Xhemal Gjunkshi, menjëherë pas marrjes së detyrës, veprimi i parë që kryen është procedura në lidhje me marrjen në dorëzim të pronës dhe dorëzimin e saj tek pala për fituese. Veprimet janë kryer brenda 2 ditëve. Nga aktet në vijim rezulton se më 19 maj 2008 ishte themeluar shoqëria Home Plan me ortak të vetëm Fatmir Bektashi. 5 muaj pas krijimit të kësaj shoqërie, me akt marrveshje për pjesëmarrjen në investim ndërtimit të kompleksit Begeja 6000, Jamarber Maltezi, Jimmy Begeja dhe shoqëria Home Plan lidhin akt marrveshjen për rregullimin e marrëdhënieve ndërmjet investitorëve. Kapitali total për realizimin e investimit është në vlerën e rreth 9.2 milion eurove. Ndërsa investitorët bien dakord që për realizimin e vlerës totale të kontribuojnë në këto raporte. Jamarber Maltezi 35%, Jimmy Begeja 25%, shoqëria Home Plan 40%. Me qëllim për të rregulluar situatën në një moment të caktuar, Jamarber Maltezi dhe Jimmy Begeja paraqiten sikur në vitin 2014 blejnë aksione të shoqërisë Home Plan në një vlerë respektive prej 35.000 lek dhe 25.000 lek. Por palishmëria dhe fshehja e marrëdhënieve në këtë shoqëri vijon të ngelet e tillë për Jamarber Maltezin dhe Jimmy Begen deri në fund të vitit 2018, kur vendosin të depozitojnë këtë kontratë në QKB dhe të shfaqen si bashkortak në këtë shoqëri. Jamarber Maltezi ka kontribuar edhe në ndryshimin e destinacionit të Trualit. Nga aktet rezulton se ka qenë në listën e antarëve të grupit strategjik për hartimin e planit të përgjithshëm vendor të qytetit të Tiranës dhe në listën e antarëve të grupit teknik për hartimin e planit të përgjithshëm vendor të qytetit të Tiranës. Emri Jamarber Maltezit evidentohet edhe në vendimin e datës 15 shkurt 2013, kur Këshilli Kombëtar i Territorit me kryetar Sali Berishën
ka vendosur miratimin e planit të përgjithshëm vendor të bashkisë Tiranë. Në rastin konkret, ekziston dyshimi i arsyeshëm i mbështetur në prova se nga ana e Sali Berishës, si kryeministri i Shqipërisë, janë kryer veprime konkrete dhe aktive në miratim ligjesh apo aktesh nënligjore me qëllim përshtatjen e tyre sipas nevojave që paraqisnin 5 familjet ish-pronare, ku fituesi drejt për drejt rezultonte të ishte bashkëshorti i vajzës së tij, Jamarber Maltezi. Janë kryer veprime aktive nga Sali Berisha në cilësinë e kryeministrit të Republikës së Shqipërisë për kryerjen e kontrolleve administrative me qëllim ushtrim të presionit dhe dhënien e urdhrave konkrete për veprime që duhet të kryenin funksionarët që pengonin procesin e privatizimit në favor të Jamarber Maltezit. Gjithashtu nga ana e Berishës, janë kryer veprime aktive edhe në vendosje në dispozicion të Maltezit të strukturave të ndryshme të administratës shtetërore për realizimin e procesit të privatizimit të pronës shtetërore në favor të tij. Privatizimi i objekteve sportive si përfitim i parregullt është bërë me qëllimin e vetëm për të shtënë në dorë, ndryshuar destinacioni dhe përdorur për përfitime materiale nga Jamarber Maltezi. Përfitimi i parregullt janë të gjitha përfitimet monetare që ka marrë Jamarber Maltezi nga shoqëria Homeplan para se të deklarohej si bashkortak në këtë shoqëri, dhe fitimet e akumuluara ndër vitet të kësaj shoqërie dhe të shpërndara në vijim, të llogaritura në shumën e rreth 673 milion lekëve ose 5.4 milion euro. Në vendimin e dhënë në mungesë, gjykata e posaçme parashtron në mënyrë kronologjike rrethanat e faktit, si dhe të gjitha veprimet e kryera nga ana e personave nën hetim: Jamarber Maltezi, Fatmir Bektashi dhe Sali Berisha. Ekziston dyshimi arsyeshëm i bazuar në prova se shtetasit nën hetim, Jamarber Maltezi dhe Sali Berisha, kanë konsumuar element të veprës penale korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor, kryer në bashkëpunim, pasi nga aktet dhe provat e administruara deri në këtë fazë të hetimeve, krijohet dyshimi arsyeshëm se nga ana e personit nën hetim Sali Berisha në cilësinë e tij si kryeminist i Republikës së Shqipërisë, janë kryer veprime konkrete dhe aktive nëpërmjet miratimit të akteve ligjore dhe nënligjore, në funksion të realizimit të interesave të 5 familjeve ish-pronare, ku përfituesi drejt për drejt rezultonte të ishte bashkëshorti i vajzës së tij, shtetasi Jamarber Maltezi. Po ashtu nga ana e tij, janë kryer kontrole administrative që kanë rritur presionin ndaj organeve respektiv për të vijuar me procedurat e privatizimit të pronave objekt hetimi. Vepra e mësipërme dyshohet se është kryer në bashkëpunim midis disa personave nën hetim, Jamarber Maltezi dhe Sali Berisha, për shkak të marrëdhënies së posaçme ndërmjet tyre dhe ndër vjehër. Sali Berisha ka kryer veprime për realizimin e përfitimeve monetare të palishme të hetuarit Jamarber Maltezi nëpërmjet funksioneve që ushtronte për shkak të detyrës së tij si kryeministër i kohës. Pavarësisht se Jamarber Maltezi nuk është subjekt i posaçëm, marrveshja e dyshuar e bashkëpunimit që ka pasur me funksionarin e lartë, ish kryeministrin Sali Berisha, e përfshin në këtë fushë veprimi. Ndërsa shtetasi nën hetim Fatmir Bektashi dyshohet se ka konsumuar veprën penale të korrupsionit aktiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhur vendor, pasi në bashkëpunim me Jamarber Maltezin, nëpërmjet shoqërisë Homeplan, i ka siguruar Maltezit përfitime të palishme afro 5.4 milion euro. Gjykata ka vlerësuar se Jamarber Maltezi dhe Fatmir Bektashi kanë konsumuar edhe elemente të veprës penale të pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Në përfundim, gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendosi masat e sigurisë, arrest në burg për Jamarber Maltezin, detyrim për t'u paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimi daljes jashtë shtetit për Sali Berishën dhe Fatmir Bektashin. Vendimi u shpall më 20 tetor 2023 nga gjyqtarja Irena Gjoka. Maltezi dhe Bektashi janë njohur me masën në gjykatë, sigurisht duke kundërshtuar akuzat. Nuk e dija që isha unë armiku. Të gjitha procedurat për privatizimin e objektit ka nisur në vitin 2000. Inventarizimi është firmosur nga kryeministri aktual Edi Rama, që në atë kohë ishte kryetar bashkie. E gjithë prona nuk ka qenë zonë sportive, siç pretendon prokuroria, por ka qenë pjesërisht sportive dhe pjesërisht banimi. Zona sportive ka qenë me uzurpues të palishëm, i cili pretendonte se kishte të regjistruar shoqërinë aksionere KF Partizani. Vetë Ministria Mbrojtjes në kohën e Pandeli Majkos ka hapur një proces gjyqësor në gjykatën e Tiranës. Në atë kohë, gjykata shfuqizoi KF Partizanin të regjistrohej si shoqëri aksionere. Unë jam profesor doktor dhe jetoj në Shqipëri, edhe pse kam pasur mundësi të largohem. Hetimi prej vitit 2020 po mbahet qëllimisht
dhe unë kam qenë në dijenin të këti procedimi. Ndërkohë seanca për Sali Berishën është tyrë her pas here, në fillim me pretendim se veprimi i SPAK ishte antikushtetues. Më pas, avokatët Genc Gjokutaj dhe Sokol Mëngjesi kërkuan kohë për njohjen me aktet. Pas seancës së parë që përfundoi duke u shtyrë dhe nuk ishte e vetmja, avokati Gjokutaj tha se kishin kërkuar përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Në seancën e radhës që u caktua të nesërmen, avokatët braktisën sallën, ndërsa gjykata priti avokatin e caktuar nga shteti, Artan Simonin. Por ky avokat u zëvendësua nga gjykata me kërkesë të prokurorisë, me qëllim garantimin e mbrojtjes efektive. Mëngjesin e sejntes, në seancën e radhës, u paraqitën dy gra avokate të caktuara nga shteti për Sali Berishën, Jaldiz Kastrati dhe Rabie Cenalia. Dukej si një skenar për shuarjen e masës, që në fakt nuk funksionoi. Pas ditën e sejntes, gjykata e posaçme vendosi vazhdimin e masës të sigurimit personal për Sali Berishën. U konfirmua masa e dhënë në mungesë ndajtimi 20 tetor, ajo e detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore. Vendimi. Urdhërohet shtetasi nën hetim, Sali Berisha, të paraqitet të hënën e parë dhe të tretë të çdo muaj, në orën 10 para oficerit të policisë gjyqësore në prokurorinë e posaçme. Urdhërohet shtetasi Sali Berisha të mos largohet nga territori i Republikës së Shqipërisë pa autorizimin e gjykatës. Ndalohet përdorimi i pasaportës dhe i dokumenteve të tjera identifikues të vlefshme për daljen jashtë shtetit për shtetasi nën hetim, Sali Berisha. Megjithatë, Sali Berisha ka dëshmuar për vite me radhë se nuk është nga ata që bindet për t'u paraqitur në gjykata, as si dëshmitar e as më pak si person nën hetim. Me argumente si antikushtetues, Berisha vijon të sfidojë gjykatën dhe SPAK. Për sa kohë, kjo mbetet për t'u parë. Por një gjë është e sigurt. Teoria e ndjekjes së parave, nëse gjurmohen siç duhet, me vendosmëri, pa u lëkundur, pa u joshur, do të sjellë rrëzimin nga froni të kujtdo që e konsideronte veten të paprekshëm. Qoftë ky edhe Sali Berisha.